Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Romeo Veshaj dhe Arta në një lidhje dashurie, ai bën veprimin e papritur. Romeo Veshaj dhe Arta Kabashi kujtojmë që kanë pasur një raport shumë të afërt në shtëpinë më të famshme të Shqipërisë dhe së fundmi është diskutuar pafund për ata të dy në rrjet. Veprimi i fundit nga aktori ka befasuar ndjekësit pasi ai ka publikuar këngën e Artës dhe Elgit Dodës në llogarinë e tij. Padyshim kjo është edhe një lloj mbështetje që Romeo ka treguar për miqtë e tij më të afërt. Kujtojmë se Veshaj nga eksperienca e tij ka rrëmbyer zemrat e publikut shqiptar me të gjithë aventurën që pati brenda shtëpisë.